Zoti Softa, para se ta nisme këtë, dua vetëm të ndalem pak. Tirana nuk ka njoftuar as policinë e Beratit për këtë aksion. Pra kemi parë që shkojnë, bëjnë aksione në Elbasan dhe policia Elbasanit përjashtohet, tashmë kemi dhe policinë e Beratit që përjashtohet. Që do të thotë kjo për policinë e shtetit? Së pari, kultivimi a shashit dhe lajmi për prezencën a shashit në teritorin shqiptar nuk është më një lajm i ri, është diçka normale. Dhe Shqipëria ka qenë dhe po vazhdon të mbetet në vëmendjen e medjave ndërkombëtare për prezencën e shoqërisë. Ja, kur e bën të ditur policia gjithë të hapësirë, prandaj merr vëmendje. Patjetër që kjo është një lajm i cili sigurisht ajo që tha dhe konstatua dhe ju është diçka jo pozitive që tregon edhe një herë që besueshmëria ndaj strukturave lokale nuk është një besueshmëri e plot për faktin që her pas here operacionet bëhen nga Tirana për vendet të cilët janë si Elbasani apo Berati apo zonat të tjera, sepse nuk kanë besim tek ajo pjesë e strukturave të policisë të cilët janë të përfshirë. Janë të lidhur në forma të ndryshme të interesave farefisnore, interesave ekonomike apo interesave të tjera të njohjeve dhe dekonspirojnë pastaj këto operacione. Sepse të jetë një ndërmarrje kaq e madhe, siç është në Berat, dhe të ketë një gjallëri të tillë që marrin vetëm numrin e punojësve. Për numrin e punojësve që është marrë. 80 gra. 80 gra dhe këta nuk janë të zonës Beratit, por janë marrë nga zona të tjera. Tregon edhe një herë që është si ai që ka kërkuar punëtor për t'i marrë. Pra ka marrë punëtor nga një zonë tjetër, nga zona të tjera dhe nuk ka një informacion, po e quajmë policia lokale. Që në momentin që ndërtohet një ndërmarrje, po e quajmë ser, pa tjetër informacioni duhet vi, ka një përgjësi kryeplaku i zonës, ka përgjësi drejtues të pushtetit lokal, ka përgjësi policia lokale, ka përgjësi qoftë edhe policia shtetërore. Është policia kriminale, pra në gjitha struktura të një shteti të cilët duhet funksionojnë, është shërbimi informativ e tjere tjere. Pra gjitha këta informacione duhet të ishin në rrugë operative dhe duhet të ishin të raportuara. Në qoftë se ka pas një heshtje nga strukturat lokale, të gjithë tyre që ne përmendëm, atëherë që pastaj duhet të merren përgjësi edhe këta persona. Në qoftë se kjo ka qenë dhe ky aksion është bërë për këtë arsye në mënyrë taktike, është zgjedhur për të bërë veprime nga Tirana, pastaj ky është problem që lidhet me profesionalizmin e punës policisë. Por shqetësues është fakti që në këto veprimtari kriminale përfshihen edhe gratë, me sa duket tash ai që themi që burrat janë në Angli dhe gratë pastaj përfshihen në aktivitete të tjera, duke gjetur rrugën më të thjeshtë dhe rrugën më të mirë në vend që këto gra të merresh me jetën e tyre, në vend që të punon në rroba qepsi, të merresh me punë të tjera, të cilët vërtet janë punë dinjitoze për gratë, po jo të merren tamam në aktivitet kriminal, të merren me kultivime lëndëve narkotike.